Veç miqësisë që kanë, i bashkon edhe profesioni. Pavarësisht kësaj, të premtë njeri u desh të vlerësoj punën e tjetrit. Iqbal Eqena u emocionua derisa shpalli fituesin e çmimit për vepër jetësore Bekim Fehmiu. Juria konsideron se kontributi i stimulçet për artin skenik për herë ka qenë ngritje dhe urojmë që fjala, gjesti, mimikria dhe fytyra, figura e tij të vazhdojë të na magjepsin edhe më tej. I lumtur edhe krenar u shpreh të jetë Beslim Uçaj jo për 5000 euro që asiguroi ky çmim, por për emrin që mban ai. Jam shumë emocional që këtë qëmim që e kam para vetës, mban emrin e bardit të kinematografisë botërore, Bekim Fehmiut. Veç kësaj, ai uroi që këtë ndjenjë ta provojnë edhe kolegë të tij. Qëto kam të pashë së shpejti, mas 90 viteve. I pranishëm sikur ai për ta pranuar epitetin e më të mirit për veprimtari kinematografike për vitin që shkoi, nuk që e shreh Durmishi. Në vend të tij, çmimin e mori Besni Krapi, i cili kishte bërë mundin që t'i ngjajë producentit të filmit që u nominua për Oscar në vitin 2015. Unë më ndonë më bëshë e shrefi, po... Jam shumë i ndërëm që për pasë e sa të shrefi, të kam qenë edhe pjesë e filmit, faleminderit për Nice, faleminderit Nice Kulturës. Sido që të jetë, krijuesi i filmit shok në këtë rast është dhe përfituesi 2500 eurove. Çmime si këto janë të përvjetshme që Ministria e Kulturës ndan për artistët e filmbërësit kosovarë.